Universiteti prestigjoz amerikan Northern Illinois University me selin në Chicago, rektorit të Universitetit të Tetovës, profesor Dr. Vullnet Ametit, i ka ndarë titullin më të lartë universitar Dr. Honoris Causa i Universitetit Northern Illinois University. Kjo mirënjohje e thellë vjen si rjedhoja angazhimit permanent të rektorit Ametit në sendërtimin e Universitetit të Tetovës, për rolin pozitiv që luan në të mirë të komunitetit të gjerë në Republikën e Maqedonisë dhe rajon, dhe në promovimin e ka hershëm të vlerave të mirëfillta akademike e shoqërore, por edhe në forcimin e urave të bashkëpunimit universitar në rafshin global. Pas marjes së çmimit, rektori Ameti përpara stafit akademik të Universitetit të Illinoisit Verior ka shprehur mirënjohjen e tij të thellë për këtë nder që po i bën Universiteti i Illinoisit Verior atij personalisht dhe Universitetit të Tetovës në përgjithësi. Me këtë rast, rektori Ameti ka mbajtur edhe një fjalë rasti. Over the past few years, I have had the opportunity to meet many professors from NIU and your honorable president, Dr. Lisa Freeman. Gjatë viteve të fundit kam pasur mundësinë të takoj dhe njoh shumë profesor universitar nga Universiteti i Illinoisit Verior, si dhe presidenten tuaj të nderuar Dr. Lisa Freeman, e cila nuk është vetëm një person i mrekullueshëm, por një lidere, një udhëheqëse e madhe, e cila sinqerisht përkujdeset shumë për komunitetin e Universitetit të Illinoisit Verior, duke ndikuar pozitivisht edhe tek studentët e këtij universiteti. Të gjithë ju duhet të jeni krenar për këtë arritje dhe kohën që keni kaluar në këtë universitet të madh dhe të mrekullueshëm. Universiteti i Illinoisit Verior është partneri jon strategjik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Profesorët dhe presidentja Dr. Lisa Freeman për ne nuk janë vetëm kolegë, janë më shumë se kaq. Ata janë familja jon. Së bashku ne kemi krijuar platformën tonë të përbashkët, që do të ketë ndikim në gjeneratat e ardhshme, si duke krijuar qendrën për paqe dhe komunikim transkulturor për të zgjidhur problemet politike në Ballkan, për edukimin, për një bashkëjetesë të qëndrueshme ndërmjet etniteteve të ndryshme në regionin tonë. Ne shqiptarët besojmë fort në vlerat amerikane dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ne shqiptarët janë si shtëpia jonë e dytë. Vendi juaj na solli neve lirinë, paqen dhe na ndihmoi për të fituar të drejtat e njeriut, tha rektori Ameti. Me këtë rast duhet theksuar se Northern Illinois University për herë të parë në historinë e vet e laureon me titullin më të lartë Doctor Honoris Causa një personalitet jashtë territorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.